Një dasëm të vërtet, kjo është surpriza e madhe e përgatitur nga produksioni për çiftin e këtij edicioni të Big Brother VIP Albania. Dashuria e tyre do të kurorëzohet në natën e madhe të finales së 6 majit me praninë e njerëzve të afërt. Por është mësuar se dëshmitare në dasmën e çiftit do të jetë gjyshja e moderatores, e cila njihet tashmë edhe nga publiku si Nana Leta. Ditën e djeshme, Luizi dhe Kiara festuan të ndarë 3 muaj nga dasma e realizuar në shtëpinë Big Brother, ku ata shkëmbyen edhe puthjen e parë.